Ministre e Ekonomisë dhe Financës Dena e ka qenë në Berat ku ka zhvilluar një takim në kuadër të fiskalizimit. Dena e ka thënë se tani ka ardhur koha që Shqipëria të ketë një administrat të standardeve europiane. Ministra e Financave dhe Ekonomisë Anina Denaj, së bashku me drejtorin e drejtorisë rajonale të tatimeve në Berat, Stavri Ceca, zhvilloi një takim me përfaqësues të enteve publike, ku u shpreh se ka ardhur koha që të kemi një administrat me sisteme dhe ligje, të cilat janë shumë afër atyre vendeve që ne aderojmë për të integruar. Po ka ardhur koha që ne të kemi një administrat me sisteme dhe ligje, të cilat janë shumë afër atyre vendeve që ne aderojmë për të integruar. Çka do thotë që ne nuk do shohim tatimor më në për kafene, duke kërkuar sa e ke faturën, si e ke faturën, se është pjesë procesi. Dhe kjo lidhet sa me avancimin në teknologji, aq dhe me nisma që ka marrë Qeveria Shqiptare vitin e kaluar, që biznesi me një qarkullim deri në 14 milion lek, tatim fitimin e ka zero, dhe është rritur pragu të BSH-s nga 2 në 10 milion lek. Çka e bën që të pak të në 2/3 e bizneseve në gjithë Republikën e Shqipëris, të punojnë të qetë. Ceca shtoi se në qytetin e Beratin të janë 77 ente publike, të cilat do të veprojnë me fiskalizimin. Që nga 1 janari ka një detyrim ligjor për të mos pranuar fatura të cilat nuk janë të fiskalizuara. Dhe objektivi ka qënë që ne të fillonim nga një marrëdhënie ku entet publike janë të parat, për para se të fillonin total marrëdhëniet me biznesin. Entet publike duhet të marrin një certifikat elektronike. Kemi administratën tatimore, drejtoritë rajonale, që për çdo pyetje ju lutem adresojni. Është obligimi ynë për të kuptuar nëse problemi teknik të i kalohet dhe fillojmë dhe ndihmojmë edhe bizneset për ta kuptuar më mirë. Janë 3 faza. Faza e parë është kjo fazë, që biznese që kanë marrëdhënie me entet publike fiskalizohen, dhe në vijim, bashkë me certifikatën elektronike, mundësojnë lëshimin e faturës elektronike. Marrëdhënia e dytë fillon në një korrik, dhe është marrëdhënia e bizneseve me njëri tjetrin, po për ato transakcione që kalojnë nëpërmjet llogarive bankare. Në 1 shtator kemi marrëdhëniet me para në dorë, ato që në fund kompletojnë gjithë procesin. Ne kemi punuar paralelisht me shumë sisteme tjera, të cilat do të ndihmojnë që administrata tatimore të ndryshojë mënyrën se si lexon dhënat dhe si reagon në raporte me biznesin.